Përshëndetje dhe mirë se vini shikues të nderuar edhe në këtë emision të realizuar në terren. Saktë jemi bashkë me Valonin, kolegun tim kameraman në Tetovë, në Spitalin Klinik të Tetovës. Erdhëm këtu thjesht për të takuar me mjekë, për të mësuar ca informacione për cilat besoj se edhe juve do ju interesojnë. Të shohim se si kirurgia ka funksionuar në Spitalin Klinik të Tetovës, sa pandemia ka ndikuar që pacientët që kanë pasur nevojë për të operuar, për të pasur ndonjë ndërhyrje kirurgjike, kanë arritur qëllimin. E dim se gjatë gjithë pandemisë, edhe në Shkup, edhe në klinikat universitare, por gjithë fundi, shumë ndërhyrje kirurgjike të cilat nuk kanë qenë akute ose urgjente janë shpyer për një termin tjetër. Por ne gjatë pandemisë disi nuk patëm në cilë vim të të shofim dhe ja ta një përshvizojmë rastin që të bisedojmë me kryeshefin e repartit të kirurgjisë, dr. Ilver Besimin, i cili është kirurg dhe nga i fillimisht dojmë marim këto informacione se si e menaxhoi Spitali Klinik i Tetovës repartin e kirurgjisë. Dr. Besimi, faleminderit që ndatë kohë, si zakonisht edhe pse keni punë jo vetëm ju, po gjithë mjekët tjerë, ju nuk e refuzoni ekipin e provitës, ndoshta fatkeqësisht i lini pacientët pak për na pritur, po ja që besoj se edhe kjo është për hir të informimit dhe edukimit të vetë qytetarëve tanë, po pse ju edhe për të informuar se në cilat raste ndoshta i keni anulluar ndërhyrjet kirurgjike dhe gjithsesi se cilat janë risit në këtë reparte të kirurgjisë. Faleminderit për vizitën së pari dhe faleminderit për punën që vazhdimisht e bëni si provita për informimin dhe gjendjen e juaj këtu në ambientet e punës tona. Gjithsesi, faleminderime për provitën edhe për interesin për Spitalin Klinik të Tetovës dhe Departamentin e Kirurgjisë që tani funksionon me disa subdepartamente, ashtu të themi, dhe disa subspecialitete të tilla, duke dashur që vazhdimisht të jemi në disponim dhe kuptohet në shërbim të popullatës sonë me dhënien e shërbimeve kualitative shëndetësore. Gjatë kësaj periudës së pandemisë, edhe si thatë edhe ju në fillim, gjithë kjo pandemia dhe kjo situatë neve punëtorëve shëndetësorë, na gjithë, ashtu të themi, haptas pak të pa përgatitur, pa ndonjë ide se si do të zgjidhim këtë problem dhe në çfarë drejtimi do të lëvizim. Dhe kuptohet, kishim gjatë kësaj periudhe që kaloi që e kemi më pas, kishim disa herë rekomandime të ndryshme nga Ministria e Shëndetësisë për veprimet tona dhe mënyrën se si duhet të veprojmë. Kuptohet, në ato piqet që ishin të numrave të rritura, gjithë ishim në funksion dhe në pritje të pacientëve me COVID dhe trajtimin e tyre, dhe në moment kur numrat e të infektuarve dhe të hospitalizuarve nga COVID i binin, ktheheshim në punën tonë në specialitetet tona gjegjëse me veprimtari. Atë që duhet të cehi në këtë drejtim, në kirurgjitë e Tetovës, ashtu të them, nga gjithë specialitetet që funksionojnë, dhanë maksimumin e tyre në gjatë kohës së pandemisë në dhënien e shërbimeve të tyre gjithë pacientëve, konform protokoleve që i rekomandonte Ministria e Shëndetësisë. Vetëm na përkujtoni, doktor, se cilat deg të kirurgjisë i kryeni këtu, cilat ndërhyrje kirurgjike i bëni, e më pas cilat për shembull duhet i dërgoni pacientët në klinikat universitare në Shkup, se megjithatë është Spital Klinik, nuk është qendër urgjente, një qendër për cilën motiko po e presim se ndoshta ndonjëherë do bëhet qendra universitare këtu në Tetovë, po ja që gjendja është e tillë, ende funksiononi si Spital Klinik dhe normali vi edhe si një farloj spitali përgjithshëm, apo jo, dhe ju të gjitha ndërhyrjet kirurgjike mund t'i bëni. Bo, kuptohet, ne në ndarjen e niveleve të mbrojtjes shëndetësore në Republikën e Maqedonisë së Veriut, ne përfshim mbrojtjen nivelin sekundar të mbrojtjes shëndetësore. Dhe si të tillë, si Spital Klinik
Përveç se kemi disa specialitete apo stafate që funksionojnë dhe veprojnë në spitalin klinik tonin, por dhe kemi edukim të studentëve në suazat të veprimtarisë tonë. Po, në bashkëpunim me Universitetin e Tetovës, Fakultetin e Shkencave Mjekësore, dhe kuptohet në tani që bëjmë fjalë për kirurgjin, përveç se siç thatë ju, urgjenca që ne si qendër emergjente nuk kemi de jure dhe de facto, që funksionon si emergjencë dhe qendër emergjente, por emergjencën kirurgjikale gjithsesi se e mbulojmë gjithë ne mjekët që veprojmë si kirurg në Spitalin Klinik të Tetovës. Dhe kundrejt emergjencës kemi kirurgjinë e përgjithshme, kemi kirurg nivelin e kirurgjisë digestive, të traumatologjisë, torakale, dhe në pritje kemi në edukim tani për moment kemi atë kirurgjisë së fëmijëve që duhet të kthehet shpejti një nga kolegët dhe në subspecializim në kirurgji vaskulare dhe plastike dhe rekonstruive. Kirurgjinë plastike dhe rekonstruive. Dhe me këtë besoj si një pjesë të madhe të veprimtarisë kirurgjike e mbulojmë, kuptohet në bashkëpunim dhe me një nxitje të përsosjes anestezionit dhe reanimacionit që gjitha ato intervenimet tona kirurgjike kuptohet kërkojnë një anestezion të mirëfillt dhe më pas një reanimacion edhe më të kompleksuar dhe më dinjitos. Tani ne ndjekim trendet botërore se kirurgjia më është një veprimtari që është multidisiplinare dhe në bashkëpunim me specialitete të ndryshme ne arrim deri tek veprimtaria jonë kirurgjike. Këtu duhet i ceki gjithsesi departamentin e anestezionit dhe reanimacionit, departamentin e imazhërisë, të biokimisë klinike, kuptohet edhe ata të sëmundjeve të interne që fillimisht bëjnë diagnostifikimin dhe tani si një qasje multidisciplinare arrim që të rrisëm cilësin, arritëm që të bëjmë veprime dhe intervenime që më herët kuptohet nuk janë ushtruar në kirurgjinë e Tetovës dhe këtu duhet të ceki kuptohet atë pjesën e veprimtarisë të trajtimit të karcinomeve të stomakut apo në pjesën e kirurgjisë digestive, karcinomet e gjirit në bashkëpunim me imazherin dhe kirurgjinë torakale, kuptohet më pas edhe ndërhyrjet në toraks apo në kraror, mëtej me traumatologjinë dhe trajtimin traumatologjik të rasteve emergjente të thyrjeve të ndryshme, kuptohet këtu ne... Dhe neurokirurgjinë kemi dhe... Po, më faj i imi që baro. Jo, s'pate, akëm dështë të fira për afrë. Pa merak, do më thënë, kuptohet edhe kirurgjinë, neurokirurgjinë, edhe kirurgjinë maksofaciale veprojnë këtu tek ne. Dhe tani ne nivelin e mbulesës konform normave mjekësore dhe mjekësisë të bazuar në dëshmi, ne mbulojmë si qendër urgjente apo si qendër të trajtimit të shkallës së dytë. Dhe ashtu edhe veprojmë. Prandaj një pjesë të pacientëve që i dërgojmë në klinikat universitare në Shkup, ajo pjesë që realisht në konform normave mjekësore bëhet ashtu një qendër në një numër prej 2 milion popullate që realisht Maqedonia ka më pak sa aq. Do të shohim nga statistikat e fundit, por gjithsesi normat mjekësore dhe konform standardeve mjekësore ne tentojmë vazhdimisht të përmbahemi dhe të ndjekim trendet botërore për trajtim të pacientëve tanë dhe popullatës sonë. Nëse kthehemi para 2 viteve, keni pas numër duket relativisht lartë të pacientëve. Si
e drejtuat, si e menaxhuat trajtimin e pacienteve, sidomos në aspektin kirurgjikal gjatë pandemisë, u kthyen apo jo pacientët, nëse po pse, a mund të na sharroni që të dim, e më pas ndalim e pastaj se si vepruat edhe ju si kirurg gjatë pandemisë, i patët kushtet, nuk i patët, është vështirë të dini pacientët me COVID, sidomos rastet e rënda, plus nëse kishte nevojë të keni edhe ndonjë ndërhyrje kirurgjikale tek ta. Zonë, realisht, koha e pandemisë, që ta që edhe ma herët në përfshiu edhe neve, si gjithë sistemi shëndetësor, pak të pa pregatitur, pa protokole gjeqse, dhe por ne si profesionist mjekësor, ju qasëm me seriozitet të madhë dhe kuptohet, por politikat mjekësori i vendosin Ministria Shëndetësisë dhe këtu ndonjëherë kishim pak ne si mjek, si kirurg, huti në ato rekomandimet që na jepnin, por gjithsesi, rast urgjent, rast që ka pasur nevojë për trajtim kirurgjikal emergjent, nuk është kthyer asnjë pacient qoftë me COVID, qoftë pa COVID. Duke i marrë përsipër gjithë normat dhe aktivitetet të gjatë kësaj pandemie dhe protokollet epidemiologjike, ne mund të themi se asë njëri nga pacientët tonë që u trajtua në gjatë kohës së pandemisë dy vitet e kaluara, nuk u infektuar nga departamentet tona të kirurgjisë me COVID intra-hospital, apo në njënin nga pacientët nuk ishte, në njënin nga stafi mjekësor nuk ishte infekcion nga vendi i punës. Kjo në jep për të drejtë të themi se jemi përmbajtur normave mbrojtëse për anti-Covid dhe kuptohet, kishte periudha gjatë së cilës ne nuk mundshim të trajtojmë një numër të caktuar të pacientëve elektiv. Do të thotë që presin ose nuk janë një nuk janë urgjencë, urgjencë. Por raste urgjente nëse shtyhen një herë, shtyhen një vit, dy vit, tre vit, pastaj i komplikohet gjendja. Si qëndron puna me këtë? Do të thotë ne në moment të parë kur kishim mundësi, në numër të zvogluar për trajtonim dhe kuptohet me prioritet pacientët që kanë karcinoma dhe më pas pacientët që kanë nga gjendja klinike që kërkojnë intervenim pak më të shpejt, nërsa atë që lejoheshte të koha u prolongoheshin apo u anulloheshin për një kohë. Por, realisht, ne tani nuk kemi një listë pritje të pacientëve që presën një kohë pak më të gjatë apo që nuk kanë marrë shërbim mjekësor shkaku i pandemisë një periudhë më të madhe. Kështu që realisht në mundësitë e para që i kishim dhe na u lejoheshte nga konform rekomandimeve të Ministrisë së Shëndetësisë, ne i qaseshim punës dhe i kryenim intervenimet kirurgjike tek pacientët tonë. Cilat ishin ato intervenime më të shpeshta që i kryen gjatë pandemisë? Do të thënë, kuptohet, ata që duhet të kryen si urgjencë, janë rastet emergjente që janë me rrezik jetet të pacientëve. Si që janë pëlcitje ulqerës, zora qore, një hernie inkarcerume që mund shkaktojë problem, thirrjet e ndryshme të kërllokut, kockave të gjata që mund shkaktojë komplikime të vogla. Kuptohet. Domethënë gjithë intervenimet që janë urgjente, konform normave mjekësore, gjithu trajtuan pa asnjë hezitim dhe pa asnjë anulim. E tani që kanë të kushte, doktor, nuk dimi sincerisht tani edhe për shkak të pandemisë, po edhe jo shpesh mund të hymi edhe ne në për salat operacioni, se edhe ashtu çdo herë kur kemi hyrë dinë edhe vetë edhe këtu edhe në spitalet tjera, është dashur të zbatojmë edhe ne ca rekomandime, ca protokolle me veshje adekuate për të hyrë që të parandalojmë apo infekcionin inter-hospitalor valni. Këtë drejtim, keni vërejtje, s'keni vërejtje, pa të gjitha ato pajisjet nevojshme, kushtet për punë, moti si kanë vizituar salat operacionit, nuk di si duken. Di si kanë qenë, tash nuk di, kanë do një risi, kanë do një rekonstruim, do një pajisje pak më të sofistikuar. Ne kur bisedojmë këtë pjesën e kirurgjikale,
Ne edhe nga koncepti mendor jemi kirurg dhe i themi haptas, gjerat dhe kështu truç, si thot popullorç. Rekonstruim realisht nuk kemi pasur dhe kushtet janë ata si i keni pa në vizitën tuaj të fundit. Kuptohet ne vazhdimisht kërkojmë dhe ka nevojë. Mendoj se është e rrugës që edhe Spitali Klinik i Tetovës të përfshihet në rekonstruimin të veçanërisht të sallave operative, siç u bën rekonstruimi në qendrat klinike Nën Tereza, dhe mendoj se në atë mënyrë do të përmirësohet dukshëm niveli dhe kushtet e intervenimeve kirurgjikale. Nëse cekim, do të thënë kjo ndërtesë është e lëshuar në përdorim në vitin 89. Dhe nga atëherë ndonjë rekonstruim më serioz nuk është bërë. Dhe tani nëse ndjekim zhvillimet mjekësore dhe atë si përsosje dhe si aparatur që ne e kemi furnizuar, tani për hirësët vërtetës, ne funksionojmë me mjete bashkohore, operojmë me mjete bashkohore kirurgikale, por rekonstruimi infrastrukturor bie në kompetencat të dikujt tjetër dhe ne mund vetëm të kërkojmë dhe të tentojmë të insistojmë të bëhet ai rekonstruimi infrastrukturor i veçanërisht të sallave operative, më pas edhe të departamenteve gjegjëse të spitalit klinik të Tetovës. Shumë klinika patën mjek kirurg, tani po flas për sektorin e kirurgjisë, nga se jeni kirurg dhe këtë tempo e trajtojnë, patë mjek që ishin në linjën e parë, dytën dhe të tretë. Do të thotë, ju nuk e di si qëndroni me këtë, sa kirurg keni kirurg të mjaftueshëm, ka prej atyre që përshka që e shëndetësore ose përshka këtë moqës, nuk punuan atë sa ndoshta kanë mundur përshka këtë pandemi, se kemi edhe rastet të këtida. Ma dirë, mos të teksojmë se edhe jeni e për në odën e mjekve, në shuqatën e mjekve, dhe gjitha këto i dini, më më të unë edhe se gjithë ne. Realisht, kur bëjmë fjalë për kirurgët të punësuar në Spitalin Klinik të Tetovës, do themi gjatë gjithë kohës së pandemisë, asnjëri nuk ka munguar nga vendi i punës. Vetëm në rastet kur kemi pas me vendim për izolim të disa kolegëve që kanë qenë në izolim dhe jo numri i madh i tyre, por në momentin e parë që është liruar nga izolimi, ashtu të themi, nuk kanë munguar nga puna bile, nuk kanë shfrytzuar edhe të drejtën e pushimit të plot, vetëm për të gjindë në vendin e punës të tyre dhe në shërbim të popullatës sot. Keni mjaft kirurg? Dhe thënë, kirurg... Ose t'ju pyes tani sa kirurg i kemi? Dhe thënë, kirurg... Ne mund themi se për momentin jemi në numër të mjaftueshëm, por në duhen gjithsesi se vitet dhe biologjia e bën punën e vetë, dhe ne duhet të përgatitim kuadër të ri që të mund të funksionojë dhe të avansohet kirurgia në Spitalin Klinik të Tetovës. Me cilat dëfire kirurgjike do ishit krenuar nëse eventualisht do një metod të re të intervenimit kirurgjik që po e kryni këtu, edhe pse e një klinik ose logariteni si Spital Klinik, por jeni me punë si që është edhe një spitali përgjithshëm, tek ne ja rast konkret spitali të shtatori ose spitali qytetit. Do të thonë, gjatë kësaj periude ne thjesht kishim disa lloje intervenimesh që mund të themi se mburime me punën që e kemi bë. Është pjesa e intervenimeve që nisëm vitin e kaluar, gjithnjë flasim për vitin 2021, me intervenime të protezave të gjurit, ku kishim ndihmën edhe të bashkëvendasit tonë, dhe me thamë profesor Florin Ramadanit, ne gjithësësi kemi bashkëndim shumë të mirë edhe me qendrat klinike universitare në Shkup, ku kemi edhe me kolegë të kalibri të ndryshëm kirurgjikal që bashkëpunojmë dhe vazhdojmë të bashkëpunojmë. Më pas në pjesën e intervenimeve kishim di intervenimeve të diafragmës që realisht më herët nuk janë kryer në Spitalin Klinik të Tetovës.
Më vonë disa intervenime tjera të në traumatologji për bashkë me doktor Dalip Jahjan që kemi bërë disa intervenime që realisht... Dalip Jahja ishte ortopedi në klinikën... Po, me subspecialitet po. Tani këtu është apo... Jo, kemi ne bashkëpunim, dhe me thëndë jemi pikë sparim miqtë mirë, më pas kemi bashkëpunim shumë të mirë, dhe me subspecialitet jemi të dy traumatolog dhe kemi një bashkëpunim të mrekullueshëm në lëminë e traumatologjisë dhe kuptohet ortopedisë. Më pas vazhdojmë me trajtimin e karcinomeve të stomakut që janë trajtuar një numër shumë i madh që realisht nuk është e mirë për popullatën se rritet numri i karcinomeve. Kuptohet, pa me qenë më pak të rëndësishëm, besoj se më vonë do të spjegohen edhe vetë kirurgët torakal me punën që e bëjnë ata këtu me intervenime që realisht edhe pse Spitali Klinik i Titovës ka pas një kirurg torakal më herët, po intervenimet që bëhen tani janë shumë më larg dhe më kualitative se ajo që dikur kanë tentuar të bëhen në Spitalin Klinik të Titovës. Ilbert, dikur në shkup kirurgët bureshin me ati se kanë filluar trajtimin e qa dërhyrjeve kirurgjike me metodën laparoskopike. I bëni ju këtë në Titovë, po e ndës këni mblinë? Ne nuk i konsiderujmë ato si metodat të reja. Të me thani ju i bëni? Dhe thënë, përveç laparoskopisë tëmpëthi që është ma e shpesht edhe në klinikën digestive, edhe në Shënaum Okritski, edhe në të shtatorin që i përmendat ma herët, edhe zorën qore në mënirë laparoskopike. Pashmë i bëni? Po, dhe thënë, i bëni atë pjesë të metodave, pra ne edhe nuk i përmendat, se i kemi absolvua pak ma herët dhe këta pak të më, si intervenime më të koklavitura, që i përmenda dhe më komplekse, i ceka që të thjeshtë njoftohen populata, edhe pse ne kemi tentuar të informojmë populatën për intervenime që e reja që i bëjmë, në mënyrë që të jenë të njoftur, të kenë opinionin e tyre dhe kuptuat ato të vendosin se ku duan të bëjnë intervenimin. Po, se zakonisht përvoj ka qenë çdo herë nga brendia vinin pacientët në Shkup, në klinikat terciale, universitare, e kthyet apo jo besimin këtë drejtje? Edhe vinë vetëm pacient nga Titova ose edhe përre? Unë mendoj se bashkë me gjithë kolegët e mi me punën tonë, ne filluam të këthejmë besimin të populata, por që është kënaqësia ende më e madhe është se ne tani kemi pacient nga gjithë regioni. Kuptohet, Gostivari, Dibra, Kërçova, e kështu me radhë, themi se kemi pasur pacient gjatë kohës e pandemis edhe nga Shkupi, nga Kumanova, nga Kirilla Palanka, nga Kavadari, nga Negotina, e kështu me radhë, dhe me thënë, realisht, ai opinion dhe ai besim avash-avash kthehet, por kjo është një proces që ne vazhdimisht punojmë që të kthejmë besimin tek popullata jonë. Këtë përveç profesionalizmit tonë që ne e ushtrojmë si detyrë tonë, mendoj se edhe përmirësimi i kushteve do të shtonte edhe më shumë besimin tek popullata. Kuptohet se aparenca fillestare e gjithëve jep një besim në seriozitetin e institucionit ku futet pacienti. Tha që keni kirurg me numër të mjaftueshëm, ashtu tha, po qka me ikjen e mjekve? Qka eventualisht nëse veç edhe të kjo, edhe në këtë klinik fillojnë të ikjen mjekve? Ka gjasa? Ne vazhdimisht e diskutojmë këtë çështje dhe kjo është një problem që gjithë shëndetësia në Maqedoni e ka si hall, veçanërisht mjekëve të rinj. Dhe ato vazhdimisht tentojnë me çdo kusht të ikin, të largohen, të shkojnë kuptohet në Evropën perëndimore. Mendoj se kanë më mirë dhe kanë më mirë ndoshta. Ndoshta në diskutimet tona nuk është më edhe atë shumë mënyra dhe paga që
mund ta realizoje këtu tek ne, sa janë kushtet dhe mënyra e avancimit dhe pengesat subjektive që mjekët e ri hasin tek gjatë edukimit dhe zhvillimit të tyre profesional. Doktor Ilver, ju e dini se unë jam një farloj ndërmjetësuesi mes shikuesve, mes qytetarve, mjekëve, institucioneve, kësa, për momentin shëndetësore, kemi ankesa për shembull nga qytetarët, ndoshta kanë termine, i kthejnë me nevojë, pa nevojë, ndoshta kemi të bëjmë me korrupsion, me sjellje arrogante të mjekëve, kështu me radhë. Tani i dëgjuam gjithë ato gjëra që i bënë mirë, urime, suksese, po çka me këto probleme? Do të thonë larg nga ajo se ne gjithë jemi ideal dhe jemi të pagabushëm. Tani flas si esnaf mjekësor. Por ne kuptohet se gjithë si mjek mund dhe kemi defekte dhe mangësi. E mira është të dhe unë i inkurajoj gjithë atë që kanë ndonjë shqetësim të emërohen. Mjekët me të cilët ka... Si po i fusin gjithë në një test, si do i kishit të komentuar këtë, ose si do i kishit këshilluar shikuesit të cilët qytetarët, të cilët kanë probleme me mjekët, në të themë zotin arrujt, po mos në lash pa juve. Gjithë herë kam thënë edhe do e themë. Por çka që të një herë mjekët nuk e kanë ditën dhe pëson pacienti? Ka rastet të tila, besoj? Ka rastet të tila, ne nuk mund të temë. Të emëro... Do me thënë, gjithë kun në gjithë sistemin shëndetësor, në gjithë sistemin shëndetësor, do të emërohet me të cilin kolegë timin ka ndë një shqetësim, apo me mua. Dhe unë quhëm Ilver Besim. Dhe nëse dikush ka shqetësime dhe ka ankesa ndaj mua, do të ankohet për mua, jo për gjithë e snafin mjekësor. Mjekët tjerë nuk kanë faj nëse unë këm gabua diçka që në veprimtarin tim. Nëse nuk mund të futen gjithë me një thes, ashtu të themi. Dhe në këtë mënyrë edhe ne të identifikujmë dhe ne jemi të vetëdijshëm dhe gjithë kolegët do të ndanim opinionin, do të bisedonim me kolegën që të korrigjohet ajo. Por gjithsesi gjatë kësaj pandemie, në askush nuk e përmendi në kohën e fundit se përveç se shqetësimit që ka popullata, unë i kuptoj në gjithë kësaj, gjatë kësaj pandemie, përveç shqetësimeve mjekësore, mos qasjes dhe mos aksesit në sistemin shëndetësor, gjatë kësaj veprimtarie që thashë se nuk ka munguar asnjëni nga stafi mjekësor, këtu, kur askush nuk e përmendën burn sindromin, sindromin e djegjes të stafit mjekësor. Dhe kjo, tani, e them shumë publikisht se këto probleme dhe këto qasje dhe ki amozitet, nervozitet në stafin mjekësor është nga lodhja e tepërt e stafit mjekësor gjatë kësaj pandemie. Dhe gjithsesi, ashtu si që tentojmë... Nuk arsjetohen, dhe arsjetohen. Nuk arsjetohen, kuptohet. Që, do me thënë... Nga pjetë një neve sot edhe një mbërnat, dhe një nga këto. Do me thënë, kuptohet, ne... Kosë fundit, bëm marveshje... Bëm realizoj emision. Bëm marveshje me marandum për bashkëpunim me shoqatën e gazetarëve, se të di palet kemi burn syndrome gjatë kësaj pandemie, por si tje se pacienti, unë e thash pjesën mjekësore se ne kemi bërë, por pacienti kur drejtohet tek ne ka një hall. Për pesposen dhe ne duhet të gjendemi këtu për ata në suazat të mundësive tona dhe të kushteve tona sa mundim t'ja lehtësojmë hallin që e ka pacienti dhe kërkon ndihmën nga ne. Dhe kjo është qasja themelore dhe elementare çdo mjeku në sistemin shëndetësor. Doktor Besimi, definitivisht ndoshta do realizonim edhe një bisedë edhe më të gjatë, sepse thash përveç që jeni kirurg edhe jeni përgjegjës në këtë repart të kirurgjisë këtu në Spitalin Klinik të Tovës, ju jeni edhe përfaqësuesi i Odës së mjekëve, së Maqedonisë së Veriut, jeni aktiv në shoqatën e mjekëve shqiptar, po në ndonjë emision tjetër, pasi tani kam ndërmend një nga kolegët e juaj, taftoj për të zhvilluar një intervist kësaj radhe pak më të shkurt, është kirurg torakal, i cili ka filluar një metodë të re, jo laparoskopike, por për vetë tepër, të dalimi me të dhe do mësojmë se për çfarë rrisie bëhet fjalë. Faleminderit. Faleminderit edhe juve, ishte kënaqësi dhe është kënaqësi që të
njoftohen popullata me gjithë atë punën tonë që e bëjmë. Ne mundohena në suazat të mundësive tona dhe kushteve tona të bëjmë më të mirën për popullatën tonë. Edhe puna që ndonjë herë nuk e bëni, pse se bëni? Është mirë ti do të thënë, është na tregoni gjithsesi. Do të thënë, dhe çdo hall ja unë jam i hapët, çdo njëri nga popullata mund të parashtroje çfarë do halli që ka me kolegët e mi, thjesht që të përmirësohemi. Gjithë ne vazhdimisht tentojmë të përmirësohemi. Ishte kasi, faleminderit. Faleminderit. Ne të tjerë. Faleminderit. E ju shikues të nderuar, besoj se do të qëndroni ende me emisionin Provincia për të parë se me cilin mjek do të zhvillojmë intervistën e radhës. Do të qëndroni me emisionin Provincia. Doktor Visar Gjaferi, kirurg torakal, edhe tashmë një kirurg i cili bën edhe metodën më të sofistikuar të ca operacioneve ose ndërhyrjeve kirurgjike, por pakës më vonë këtë, fillimisht prej kur filloi në spitalin klinik të zbatohet kirurgjia torakale, sepse deri vonë nuk ka qenë nëse nuk gaboj. Fillimisht ju falemderojmë për vizitën që ja keni bërë Spitalit Klinik të Tollës dhe për interesimin tuaj për gjithë degët dhe repartet e kirurgjive në spitalin tonë. Normalisht kirurgjia torakale në Tetov ka filluar para 2 viteve, nëse mund të them, prafërsisht kur 2020-ën, domethënë me nisjen e vitit 2020, domethënë dy kolegët e parë u kthyen si specialist, pastaj edhe dy dytët ku isha edhe unë aty, edhe nga atëherë filloi, nëse mund ta quaj ajo establishmenti ose domethënë themelimi i kirurgjisë torakale si repart. Pasi që e dini, domethënë ne kemi kirurgjit, çdo kirurgji ka pjesën elektive dhe pjesën e kujdestarive. Edhe normal me ndihmën e institucionit, me drejtuesve të institucionit të atëshëm dhe tashëm, domethënë u bë rikonfigurimi i kirurgjisë torakale dhe fillon domethënë çdo aspekt plotësohet që ajo të funksionojë domethënë si një repart i pavarur, ku ne do më thonë jemi 4 kirurg torakal me sistemin e ri dhe normal kirurgia jonë si kirurgi ka 2 lloj operacionesh nëse mund t'i quaj. Operacionet e kirurgjisë përgjithshme që janë do më thonë i mbërthen kirurgia torakale, edhe do më thonë operacionet speciale nëse mund t'i quaj që i takojnë do më thonë kirurgjisë torakale. Ku siç e dini, do më thonë nga fillimi pas një pengesë, pas një nëse mund ta quaj mungesë, do të thon aspektin kirurgjik të elementeve, të përgatitjeve, të pajisjeve dhe asaj, kemi filluar me karcinomat e gjirit, do të thon nëse mund të quaj me patologjitë e gjirit, edhe me patologjitë do të thon e gjendrës tiroide. Kurse më vonë, deri diku kur disa gjëra u rregulluan, ne arritëm do të thon ndërhyjmë do të thon edhe te pjesa më e sofistikuar nëse mund ta quaj, do të thon mund ta quaj, do të thon janë operacionet e mushkërive, edhe do të thon ka fazit kërkalojt. A keni këto operacione tashmë të shpeshta, sepse janë ndërhyrje kirurgjike për cilat shpesherë qytetarët nga Tetova dhe Rethi iknin në Shkup për të operuar nga këto diagnozat e rënda. Normal, këtu të na ka, nëse mund të quaj, tre lloj mentalitete ose të menduarit lidhje me operacionet e kirurgjisë torakale. E para që frigjen të operohen dhe nuk vinë, edhe pse ne i diagnostikojmë. E dyta të cilët nuk na besojnë se jemi kirurg të ri dhe nuk shohin ndonjë gjë e cila dulon e përshtypja tyne për të na e besu, dhe më thonë, një operacion të rëndë, për shumë neve. Edhe e treta të cilët, dhe më thonë, mendojnë se janë vendin e duhur edhe operohen. Pra ndaj, kjo koha e, nëse mund të quaj, fitimit besimit, shkon pak më gjatë, edhe normal ne jemi për këtë, do më thonë, nëse mund të kuptushum edhe jemi, si të ambientuar, jemi adaptuar, sepse gjithë kush kur hyn nga dera kur na shef neve tri, se jemi gjithë ndër 40 vjeç, i duke na si asistent akoma. Se janë mësu të shohin profesorët e vjetër, kirurgët e vjetër, e kështu më radhë, por se ka persona të cilët, e dini, gjenerata e re kur vinë me prindin e vetë, kur pyet edhe kur ndëgjon për shembull për edukimet tona, për atë, nëse mund ta quaj atë kurbën tonë të ndërtimit si kirurg, a kupton? Thotë unë mendoj se jemi në vendin e duhur, atë domethënë i propozon prindit të vet ose familjarit të vet të provojë tek ne. Keni operacionet shpeshta që i bëni? Ju bashkë me ekipin e juaj. Normal. Dëgjoj se me të vërtetë kirurgët torakal mosh janë të rinj, madje matrice edhe unë, mund të se. Ja, do e them se jo. Normal, operacionet që janë bërë rutinë tek na, mund ta quaj patologjitë e gjirit edhe patologjitë e gjendrës tiroide. Normal, karcinomat ose mund t'i quaj patologjitë
të më shkrive kanë fillu, janë bo disa ndërhyrje. E bukra e gjithë kësaj është se, do më thonë, sot në trek, në thojza, nëse mund të quj, nga pacientët, si pasoj vëdisimit madhë që ekziston në nivel global, në rrjetet sociale, në prim portaleve, ata kërkojnë, do më thonë, ndërhyrjet bon minimal invazive. Do më thonë, jo ato djetrat me trakotomi klasike, por sot bo diçka, do më thonë, në përmjet trakoskopis, ose vatit, ose laparoskopis në kirurgjinë abdominale, si që cek më edhet, edhe normal, kjo është ajo të cilët na duhet, do më thonë, jo të ndërprejmë edukimet, po mbarësisht edukimeve tona që kemi bo, di vazhdojmë edukimet, ma dje, do më thonë, edhe cilin mysafir të cilët jënë nivel, nëse mund të quaj ekspert kësaj fushë, edhe do të thonë të na ndihmojnë për një ngritje të një institucioni të cilët njerëzit do kenë besim edhe do drejtohen aty. Për shembull, këtë javë ne erdhëm nga Stambolli, unë personalisht isha me një konferencë ose masterclass ku do të thonë u bën operime nga profesori Diego me Da Vinci robotik. Kurse javën tjetër do të thonë do udhtoj në Madrid, ku do i shoh do të thonë operacionet e reja, formën e re që bëhen me minimal invaziv për hiperhidrozë. Do të thonë mbi djersitjen, më thonë djersitjen abnormale, cilët pacientët e kanë, por se jo çdo kush vjen ta operojë sepse nuk e shef si patologji. Shef okay, si një vete, pa, një emision apostafat. Që do të thotë se na si kirurg tri, prej ditë kur e marrim licencën, se jemi kirurg specialist, aty nuk mbaron. Për mendimin tim, aty fillon. Do të thonë ti pencelcat që ti të vazhdosh edukimet dhe i pranun kudo kushku kur dërgosh një letër ose një lutje për edukim, thonë këj qenë ka specialist. Thonë, këtë javlen, do më thonë, me e konsultu ose me e pranu për edukim. Shë që mendimi im është kjo edhe e dyta normal, numri, për shambull, i gjithloj patologjie është shumë i rëndësishëm. Pra ndaj na, si kirurg tri, këto emisionet përveç vetëdijesimit i bëjmë që njerëzit kenë besim. Të vinë, shtohet numri, të bëhet rutinë diçka, edhe ne të përfitojmë përvoja. Madje kalojmë prej nivelit nivel. Për shembull, nëse ne deri sot kemi operu karcinomat e mushkrive, ose patologjit e mushkrive, tani për shembull nuk duhet mjaftohemi me kaq. Ne tash jemi duke mendu se si të arrim deri tek ezofagu. Për shembull, karcinomat, patologjit, infeksionet, po ezofagu, do të thonë, kalojmë në një nivel më të lartë. Pas asaj, ka gjëra tjera, prandaj kjo është ajo cilët na synojmë, do të thonë si grup i ri kirurgëve. Uroj që të realizojnë gjitha këto synime. Mëra përshtypje ose ajo çka e dëgjova është se për herë parë këtu në këtë spital klinik e keni aplikuar një metodë më të re për cilën do ju lajuve të nashqaroni, vetëm e di se ka dhe me një operacion që përmes një vrime intervenohet për kancerin në mushkri. Po, fiks nuk ishtë po, nuk ishtë kancerin, pyti ishte dhe më thonë një është një pneumotoraks i cili personi ishte drenu dyherë, edhe herën e dytë pas drenimit u diagnostiku këse ka një bulë emfizematoza, edhe dhe më thonë ishte një rezekcion parcial i mushkrisë, dhe më thonë nuk ishte një lobektomi jetër, edhe ne dhe më thonë në përmjet uniportit, dhe më thonë një vrime, 5 cm, dhe më thonë me laparoskopin që e ka spitali, fakt ne presim laparoskopin tonë, sepse i kemi trakoskopin tonë, sepse e përdorim laparoskopin e kirurgjisë abdominale, ne arritëm dhe më thonë dhe bëjmë një ndërhyrje, në anën e djathtë, do më thonë, hemitoraksin e djathtë, dhe më thonë atë piesë e rezekum pa e hapë në formë klasike. Edhe pse ne pas kësaj, kemi pas disa ndërhyrje, do më thonë, flasë ka fazën e kraurit, ato kanë gjenë pak më të vështira, edhe jemi detyru të bëjmë, do më thonë, hapur në formën klasike, por se kjo u realizu dhe gjithë lojet e kësaj natyre të problemeve, flasë për patologjit më shkrive, këto, inshallah, unë mesoj se do bohen gjitha, do më thonë, në uniport. Ma jepë një fjallën, doktor, se do më vini drejt për drejt në emision, që të zhvillojmë një bisedë më të zgjeruar, më të detajuar, edhe pse jo ndoshta edhe me linja të hapura telefonike, nga se kameramani më përmedije se jemi fare në fund të baterisë edhe ne kemi teknikën tonë, por unë e kur di këto mundohem sa më tepër intervista të realizojë. Ju falem dhe që ndatë ko, besoj se do ju kemi live drejt për drejt në provita dhe do isharoj këto tema që ishin jashtë zakonisht të rëndësishme, pavarësisht moshës, një kirurg mund jetë shumë ndoshta më i mirë edhe se ndonjë profesor ose ndonjë mjek që ka pas për voj, për me gjithat edhe të rinjë të janë gjithashtu kirurg të mirë. Faleminderit. Faleminderit edhe juve për respektin edhe për vizitën që ja bëtë spitalit tonë edhe neve si kirurg. Faleminderit shumë.
E ne që kujës të ndëruar, shumë shkurt edhe një intervistë me një kirurg tjetër, gjithashtu i ri, ma djenë do shta edhe, ja, të kërë është i ri si pas moshës, po ja, që është kirurg ortoped, dhe besoj se do kemi minuta shtesë për të dëgjuar se si e komentonaj kirurgjinë kësaj rale ortopedike në spitalin klinik të Tetovës, që të bërë në një. Ja pra, ju njoftojmë edhe me doktor Arton Nezirin, kirurg ortoped, traumatolog. Dërimet e mia, faleminderit që ndatë kohë, latë pacientët erdhët këtu, por ja që edhe ne kemi nevojë për ju. Shumë shkurt, doktor, si do i kishit komentuar punën tuaj këtu në Spitalin Klinik të Tetovës, cilat ndërhyrje kirurgjike më të shpeshta po i bëni, dhe sa jeni suksesshëm në këto ndërhyrje kirurgjike, keni besimin e qytetarëve ajo, nëse ju marrin parasysh faktin se për nga mosha jeni ri, dhe disi po. Duhet në operon dikush, ne mendojmë do shta dy herë, a? Okej, okay. Ju falënderit njëre për vizitën që i bëni Spitalit Klinik të Tetovës. Ne si reparti ortopedisë dhe traumatologisë, edhe pse tash është një kuadër ende më i ri, dy vitet e fundit, kur veç më kemi kry specializimin në klinikën e Universitare të Shkupit, dhe prej atje jemi këthy me vullnetin, guximin dhe dijen, profesionalizmin për të avun në lëvizje një proces që ndoshta vite më parë ka qenë në ngecje. Pamvarsisht asaj, dhe pse ortopedia dhe traumatologia ngërthen një problematik të e dëgjan, duke filluar nga parandalimet, preventiva, korrigjimet, defektet dhe deri te trajtimi kirurgjikal, duke ngërthyer edhe pjesën e traumës, e cila këtë shekull është edhe më e shpeshtë, themi. Nga se kjo jetë dinamike, ka bërë që një numër i madh i pacientëve, pavarësisht periudhës verë apo stinëve që janë verë dimën, tashmë nuk kemi asë klasifikime si që ishte më para, dimnit kemi fraktura më shumë, apo verës kemi më pak, jo. Pavarësisht të shkishin pandemina, ju pengoj ajo gjatë... Gjatë pandemis kemi pas vështirësit, nga se pa tjetër u desh ato protokollet cilët duheshe neve ti përmbahemi, gjatë kësaj periude dhe si qendër ka qenë qendra e 8 shtatorit, ku neve mundësisht gjatë asaj periude kryenim intervenimet vetëm tek pacientët të cilët ishin COVID negativ. Për ndryshe pacientët të cilët ishin COVID pozitiv, neve kishim për detyrim t'i adresim dhe t'i dërgujmë në klinikat universitare. Pavarësisht asaj, kthehemi tek tema. Tek tema, ndërhyrjet cilët neve i kemi kthyer dhe metodat cilët janë jashtëzakonisht sofistikume dhe që neve na japin një mundësi më të lehtë për qytetarët, është e jashtëzakonshme, kuptohet se një traumë e ekstremiteteve të poshtme apo të lartëve, po gjithqysh ekstremiteteve të poshtme ku mohesh, nuk kemi vertikalizim pacientit, që është një invaliditet i pacientit. Ne kryjmë intervenime nga më të ndryshmet, më së them të egzagjerume, po falja saj që metodat e reja që i përdorim tash në ortopedi traumatologi, duke filluar nga implantet, protezave subtotale, totale, aplikimeve intramedullare me shufra, vidha, dhe gjithashtu ka qenë një rrisi për klinikën e Tetovës, nga se një numër i madh i pacientëve të cilët gravitojnë, se Tetova është me të vërtetë e frekventuar dhe mos them në javët ka pas nevojë që të kryjmë ndërhyrje nga 5 deri në 7 operacione brenda javës. Këto i kemi bënë me sukses. Gjatë periudhës operacioneve, normalisht komplikimeve, jemi mundu maksimalisht rezultatet tona si fillestar, nga se si e përmendi kolega, për të kthyer besim tek qytetarët, neve kemi dhënë maksimumin dhe kemi pas rezultate shkëlqyera. Gjatë këtyre 3 viteve kirurgëve më të rinj të punonin në mënyrë vetanake apo ende, domethënë jo, keni ndonjë neve jo. Nuk kemi profesor apo ekspert pak më në moshë, më me fillimisht kemi pas suportin, kanë qenë mjek nga Klinika Universitare e Shkupit, të cilët i përshëndes dhe kam respektin e madh
për gjithë ato mjek, nuk duhet i përmendim emra, por pavarësisht se janë një grup i madh, ne jemi shok dhe jemi koleg. Ajo ka qenë një suport jashtëzakonisht i madh nga ona jon guximi, dia dhe profesionalizmi e ka shtyr që këtë veprimtari ta vazhdojmë dhe besoj që neve nuk do të ndalemi. Për mbrenda 3 viteve, afër 2 vite, unë jam specialist në klinikën ortopedisë traumatologjisë, gati 1000 intervenime të cilat i kemi kry gjatë kësaj periude në klinikën e Tetovës. Edhe pse ka qenë mundimshme, edhe pse hasim në vështirësit problemeve të natyrës teknike, neve prapë kemi shpresë, dëshirë dhe me angazhimin më të madh bashkë me stafin e ortopedisë dhe traumatologjisë, mendojmë që të haprojmë edhe më tej, duke ndjekur trajnimet si në vendet fqinje, ashtu edhe në vendet e Europës. Doktor, falë që për ndërprej. Të gjithë, do me thënë, i ikim ndërhyrjeve kirurgjike, por mundohemi në mënyrë tjetër ose i anashkallojmë ca simptoma të cilat pastaj nëse nuk i diagnostikojmë e konë, nëse nuk i traktojmë vim deri tek një ndërhyrje kirurgjike. Është vërtet, po neve pse në këtë patologji, kur të marim pjesën e traumës, dum apo s'dum, në momentin që ndodh një traumë, një lëndim, është serios. Ato janë raste të cilat nuk kanë nevojë dhe nuk kanë mundësi që neve të amendemi apo të presim një farë forme. Pavarësisht në qoftë se ka mundësi, ato fraktura apo ato lëndime në mënyrë konservative me halqi apo gips, të cilat i mobilizojmë dhe tretmanin e tyre ndjekim për mbrenda 4 apo 6 jave. Pastaj, jona është që të kemi një bashkëpunim me terapinë fizikale, se çdo pacient i cili vetëm që ndodh trauma, pjesën tjetër neve duhet që ta kryjmë si intervenim. E dyta është aftësia, rimëkëmbja, kthimi i funksionit që ai më veç kthehet jetës normale, mos invalidizohet dhe të ketë një jetë më kualitative. Gjithsesi më gjërësisht në një nga emisionet e arshme në studio Drejt për Drejt, një porosit e shkurt në adres para se gjithash të qytetarë. Normalisht, edhe pse jemi të strëngarkuar, pikë pari do u kisha rekomanduar të kenë një kohezion me mjekuna. Pacientët të cilët vinë drejt tek specialisti. Unë kisha pas një këshill që fillimisht ato të ndërtojnë lidhjen dhe besimin me mjekun tam. Pastaj me rekomandimin e mjekut tam ta adresohen tek specialisti. Flas për patologjin e cila është elektive, nuk është urgjente, kurse pjesa tjetër e urgjencës, pa dyshim neve i kemi kujdestarit të cilët janë mbulume me mjek specialist ortoped traumatolog dhe ajo është shërbim që është 24 orë, besoj që çdo qytetar arrin të kryjnë këtë shërbim dhe tjetë... Doktor, specializuat këtu përpunoni, eventualisht nëse ju provokojnë për pagë më të mirë, për kushte më të mira, do në linja jo, si shumë kushte, si shumë tjetë, si e ke, jo, e kuptoj, në këtë tranzicion dhe viteve të fundit, që po kalon dhe mjekësia, dhe shëndetësia, dhe mos them çdo drejtim, e shof se njerëzit janë pesimistë dhe normalisht motivi duke filluar nga pagat deri te kushtet, se neve si specialist kalojmë një periudhë gjatë studimeve duke filluar nga studimet postdiplomike të fakultetit, pa specializimi, pa trajnimet, është një me të vërtet një jetë tonë për t'ia kushtuar kësaj veprimtarie dhe në fund ai entuziazëm dhe ai guxim në profesionalizëm që do të arrish me sukses dhe do të kesh atë feedbackun shpirtënor, mbi gjitha unë e kisha dash kur veç një pacient drejtohet dhe thot, doktor, falënderit shumë, është një mrekulli për mu, i them mrekulli është edhe për mu, këtë që unë arrita bëj dhe ndjehem jashtëzakonisht mirë. Du të ceki se mos etiketohen, mos keqëpërdoren mjekët dhe pacientët
dhe neve një ditë mund të jemi pacient. Është e mirë të respektohen dhe të kemë besim. Dhe të vazhdojnë aty ku janë. Çfarë do lëmije, mjekët e ortopedisë, traumatologjisë, mjekët e secilit repart, të japim maksimumin, të kthejmë atë që duhet, edhe pse mos ta ndërtojmë edhe në një Evropë në Maqedoninë që i kemi. Është më e mira kur ke shoqnin, kur ke fatin, familjen, rrethin, është një gëzim punën që e don, normalisht kushtet janë të nevojshme. Për të hapëru, janë të nevojshme. Ishte knaci. Faleminderit. Faleminderit. Sese. Faleminderit edhe juve. Drejt për drejt në provita. Faleminderit shumë. Gjithë të mira. Ja pra, shikues të nderuar, ishte ky emisioni i cili u realizua në Spitalin Klinik të Tetovës dhe kryekëpunë patëm biseda me kirurg nga ky spital me shfrytëzim vetëm të kënaqur nga ajo që dëgjuat, unë ju le takim të sërishëm të anën e ardhshme. E deri atëherë, mirëmbrëmje.